Faleminderit, shikues të nderuar të emisionit të Oksigjen. Vazhdojmë emisionin pas dy pjesëve që i ndoqët. Ishte pjesa muzikore me Florent Arbrashin. Faleminderit shumë, Florent. Dhe pjesa parë me dy njerëz të thirrur për çështjen e sigurisë në Kosovë, për sigurinë e popullit ton, shtetit, qendrisë së shtetit ton, bën thirrje që të kemi kujdes, ka të infiltruar shumë, kujdes çka lexoni nëpër portale, kujdes çka shihni në televizion, analizoni vetë, se ju bëhet një farë lloj artin vetvete mi studiu, çka pa flitet në televizion, çfarë tendenca, s'po them që çdo gjë më kshyr me dushim, po ta kemi bazën shqiptarinë dhe miqtë tonë. Për në ndimohë që në ka ndimohë, vazhdojnë të në ndimohë dhe dojnë me në ndimohë, veç që duhet në ka pak mi leju me në ndimohë. Keni kujdes, lexoni sene që jenë të konfirmuara në botë, mos të bimë prej e të lëfar mendimeve në për debate që për zhvillohën, ka dale, largë nëzitjeve, largë Facebook-ut, mos u përlahi në Facebook, pa vetëdijshëm jemi të u përqasi popull. Ndoshta disa me vedije, me qëllim, po pjesa dërmuese pa vetëdijshëm. Qetë, butë, omël, folën profesionistët që kemi institucionet të fuqishme, kemi policinë, kemi AKI-në, që ka djemë dhe vajzat nërshme që punojnë për një makë për këtë vamë. Në thanë profesionistët, dashëri, gjërat e dyshimta, lajmëroni. Thanë, kujdes. Po, jo panikë, së dhe në jemi të fortë. Kujdes. Shka për lexoni, shka për shkruani në Facebook, mos nëzitni, së për përcjellë në balasht, shteti jonë për përcjellë, do këtë që shkruun shka dushë, e bën shka dushë, vishë, që në të përcjellë. Keni menën, mësë me kalu kja në profesion me dalë me shajte, me nëzite, me japë mendime. Se cilin profesionin e vetë. Ju faleminderit. Faleminderit Agim Usliu dhe faleminderit Ardian Kastrati. Këshilla emision që duhet të shikot disa herë, edhe për veti për foli. Thank you very much. Të kuizi në zbuloj këta dy agenti, kërësor, Agimi, në zbuloj rastësht që kemi sonte zjarë fiksë. Kemi ftu sonte zjarë fiksë, sepse është një ndër, si që tha, Agimi, është një ndër profesionet, ndër kërësorët në Kosovë. E djemët dhe vojzat, du mi vetë mas ne, a ka famën zjarë fikse, që punojnë aty, edhe këta janë të përkushtum shumë për vendin e punës dhe shtetin ku punojnë. Për Kosovën po flasim. Jenë nga Prishtina, apo? Nga zërfiksit e Prishtinës. Nehat i njoni është Nehat Berisha dhe Vezir Berisha. Iftojmë në skemi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Cili jo Nehati, cili veziri se për Berish pëndi që dytë? Unë jam Nehati. Unë jam veziri. Që përpet bukon veziri. A jeni akraba kushëri i kësi se dhe? Jo, është rasi. Prej kohet je? Prishtinë. Nehat, vezir? Unë jam PH i lashit këmuna a fush Kosovës. Më s'ko fshet vlazë, vishti e ruqel puna që më s'mu dalu. E, sigur. Nehat, mas i erdhe tu, mas përë i pëdu mi ju kritiku. Mas i që erdhe tu, a letë ne kënë vendin e ju mi ju zavënsu? Sigur është që po. Zakonisht në punojmë me ndrime. Okej. Për këtë kohë pandemije, kem fillu një orarë të ri, 24 orë, 72 lira, dhe unë nesër jam ditën, kolega ka qenë dje. Okej. Më thonë pushimi një sakë. Pushimi. 24 orë pandër prej e në ndëtyrë. 24 orë ndrimi. Bravo. A për pritëri? Jo, është bo për shkak të qarkullimit. Po da, apo përtoni më punu? Jo, asë njerë. E doni? Zdoherë, gratësëm. Pse ne hatë e donë këtë profesion? Pa, në momentin kur gjindës ngushtë, edhe indimon dikujna, është knasi. Po pra, e mush është të. Edhe vetë profesionit që profesion është brana vetës shumë atraktiv. A po? Po. Pse? Po ka ngrit adrenalinë. Okej. Dhe lejtë sfidesh. Edhe kjo i përqenë, e poni me qefe, me pasion.
A keni pas se nga njeri kështu me i thanë që dhe një me nash këput, qësh keni pas sukses? Ka rasti, ose shumë të ka. Një, apo një me përzjet një dëbut. Vazë. Për është knasi për shumë që keni pas një rast për shumë fush Kosovë, që ka ndodhë njeri, ka një alevan ose, ka keni kurem dzesh për dhomës ose për objektit e pështë jetën, është knasi ma madhë s'ka. Dhoma objekt i kallën, a? I kallën, të rësishtu i. Ka rase shumë të këtë rase, ose për aksidente që nëzirën për i nga ujtë. Kryesisht për shka, për nga po shkaktuat zjarri në për shtëpije që të adim që të marim prapë këshila? Po ka rase shumë të për rrimës, për i bosat plinit, për sigurisë, për ka rase shumë të. Dhe shka du të me bo nëse shohim pak zjarë? A me tentu mi shtim vetë? A me njëherë vi thirë zjarë fiksa? Dhe nëse doj me tentu mi shtim vetë, me shka? Mërnës. Hajde në hatë. Mirë është me herë mi lemru gjerëfiksat, me kryu hapsinën për ta. Me kryu hapsinën për ta. Po, edhe mi njoftu organet tjera trendit, që shënë policia. Okej. Edhe mi ulonë punën në dorë profesionistët. Po, e me shka me ragu kryesisht, njëse shojmë një pak zjarë me një qoshet shtëpis? Po, më varët materja ndesës, që ka është të ukallë. Njëse është prej plinit, ha, butonit? Prej plinit duhet zjarë nuk shuhet asë njëherë. Po? Edhe ka mundësi reaktivizimi edhe nëse shumë. Okej. Po e mirat mirës është me ndërprej burimin, energjisë elektrike. Po? E plinit. Gazit, po? Gazit. Ose me qitë një hapsin jashtë ku mundët mu aeros. Okej. Përshka, pse mu aeros? Po, në hapsinë... Mi ndimu oksigeni mu në shpenzu ma shpeta, po? Jo, po në hapsinë mundësia, ku ka oksigen të tepër, në hapsinë mundësia mundes është e vogër. Po, okej. Në hapsinë atë mbyllëne është... A preferohet mi mblu me nej batanije, plaf që të të poplëj, nëse e sheshe është rëzikë? Po, po gjithës e se me ndërprej burimin. Du më thonë, mas por e burimin ndërprejet, pas taj... Jo, e shumë zjarën, ndërprej në burimin edhe e qëtë një hapsinë ku mundët majros. Okej. Frika keni ku dilni në kësi loj aksidente që ndodhen? Jo. Jo. Ushtë interesant faktisë, unë jam edhe zjarë fikë shofer, po në momenti kur e merë një informatët një lajmë që përshkot i kur një shku një intervenim, tu frika. Tu frika. Frikë ki momentin në intervenim në parë që e ki, ose dytin. Dikur, ku e bëm me pasion, me dëshirë, edhe s'ki frikë fare. A i një trajnu në mirë? Po. Për raste... Trajnime maj mirë është përvoja. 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 Keni përvoj? Unë 19 vjetë. 19 vjetë? 19 vjetë. Unë i kam 16 vjetë. Unë faktë e këtë përnojnë në jam punëtori kërvani kumela fush Kosovës. Okej. Po që 19 vjetë i natë me 5 persone ille që i natë në transferu në Prishtinë. Për më ngejës kushtëve në kumun fush Kosovës, përrujmë bashkë në këta. Kena fitu, për mund fush Kosovës nuk kena pas asë shumë përvoj. Asë shumë, mi po këta me bashkë me këta kolegë, ta shkem po përvoj të për të mirë, sa që nuk i duhet të mas një intervenime, apas një gjallë. A ka grada zjarë fiksit? Jo, për momente nuk kanë, me gjithë se kanë thirje për pozita që i krynë, po grada akoma prej agjensionit menagjimit të emergjensave nuk jënë zyrtarizu. Po normal egzistojnë pozita mërëna tyne që paguan me një diferencë dvogër. A ka vajza që punojnë zjarëfikse? Si zjarëfikse, jo. Në teren, jo. Si zjarëfikse, jo. Në administratë, sigurisht që po. Po, edhe si dispiqer, po. Falinderit që na keni ardhë. A i një dalë në hajnë televizjerë? Po, në ka rrasi me lojnë intervista. Po. Deklarata, po. Deklarata, po. Po. Po, tipit kuizit asë njerë jo është. Okej, se dashka me thonë, a keni pas rrasi mi përshëndet shokt, kolegët e ju i dhe shoqet? Jo, se nëse javim deklarata veç për media, javim... Urna, përshëndet! I përshëndesim gjithë kolegët në punë, edhe gjithë shqiptarët këtë kohë pandemije, isha Allah në animo zotin. Bravo! Po ta ankesa në pjesën e parë, se përmenë Ylberin, nësë dikushëm tha parës nga stafi. Kështë që Ylberin për përmenin tash, po si gjokerë, me ju një mu ka një se cilit. Së zilin. Ka një Ylberi dhe ka një Vjedhim na kështu nëse rastësisht se dini. Pe shpije, përshka se jeni baldëtyrës, atë ja nisim? Po. Qene hasë, shapa thotë, Beşiktaş është ekip futbolistik i cili luan në cilin kampionat? Turshi. Turshi, sakt. Numër 2, manikyrë është kujdesi ndaj thojve, dorës apo ndaj flokve? Manikyrë, kujdesi ndaj thojve. Sakt. Cili është profesioni i motrave Serena dhe Venus Williams? Tenis. Tenis. Tenis, bravo. Gruja luftetare që nuk martohi, quhet e ka në emën?
gru luftetare që nuk martohej. Mati dikur. Kush e din? Ha? E ka emnin si një lumë i famshëm në botë. Cëllë në pjesë? Në pjesën e Amerikës. Amazon? Jugur, Amazonat. Që vërë gratë luftetare që su martoshin. U shquhej edhe kë Gaddafi, se ti ke kam gra Amazona, luftetare. Ku ndodhet fshati i quajtur fshati i propagandës? Në cilin shtet? Faktikisht e ka emnin në fshati i paqes, po njëhet si fshati i propagandës, i cili vëzhgon një shtet tjetër, vëzhgon një shtet tjetër dhe pret me shku aty në kush edhe kështë me shpëtu. Jënë shtete armike? Në cilin shtete... A, jo, që... A jetë është ti mi zjamë këto, a ka delë dalë të më veta? Hytja, është që shtu që shtu thonë. Urna? Fshati propagandës, është një vanë në botë që uëtë fshati propagandës. Një shtetë, i cili edhe atë shtetin qeter e ka... Shkoj Gjokirëviq, edhe atë shtetin qeter e ka... është si vetë vetja, po që jënë... ndryshe menon, ndryshe funksionohin si shtetë. Dy shtetet janë të njëjta. Të njëjtin e Amerikan, po mas nëj... Kore. Kore. Shkoj Gjokeri. Sokt! Cila markë e veturave mban logon me 4 rath? Audi. Audi, sokt. Numër 7. Fjalla trivia. Do të thot 3 ura apo 3 rrugë? Tri rrugë. Rrugë. Tri rrugë. Sakt. Belgjika, Holanda dhe Luxemburgu se bashku quen shtetet e... Benelux. Pa pa të thaj kanë marë. A dhe vla, shoni punën, hajdi në oksigen. Pas sa gabimeve personale, basketbolisti nuk ka të drejt loje. Pes. Pes këtu, gjasht në bravo. Dhe, More. Në shtemri trojeve prej nga arbreshe të larguan. Kyrë është në gjendet, sot në Greqi. Është gadishull i madh dhe sot ai gadishull quhet? Kreta? No. Peloponez. Gabim. Nehat, jo po... Vezir. Rruga që zbret në drejtim të pjerët nga lartë, poshtë, quhet për pjeta tatë pjetë? Tatë pjetë, sakt. Kush i amëson shkrimin dhe leximin ati që është autodidakt? Vetë vetje. Sakt. Numër 3. Në cilin shtet mesdhetar gjendet muri i vajtimit? Muri i vajtimit. Po, atë në shtetin. Izrael. Sakt. Jerusalem të Izraelit. Ku gjendet ashti më i vogël në trup njerit? Në vesh. Që ki si ku në vëtë të kupë. A i ki botisht të pytja? Jo, po për përsilë. Si ka lajdi qysh. Cili numër kur të ngritet në fuqi, 4 orë në kubën në të katërten, prapë jep vetë vetën? Nishë. Një në fuqin 37? Njëherë sëtë. E dhe zemë. Bravo, pa Gjoker. Qatë Gjoker mërdi shkollin e kapini për qefë. Këti jo ka të vitë e bru. Pak, mezeja, dy spjece, jo apim. Cili është brezi që lakmohet më shumë nga karakteristit? Brezi kuq, i kaft apo i zi? Brezi me lartur, brezi zi. Sakt. 7. Si që uët letra me të cilin vishet muri? Tapeta. Sakt. Cili kanali lidhë oqeanin pasësor me Atlantikun? Kanali Suezit. Ha! Gabim, me në të shalli herë, për mirëso vetër. Paqësorin më Atlantikun. Shkronja parë është pë, për që ati shteti. Kanali i? Panamas. Panamas. Veqëllgute, ja! Ko është regjia me bo? Në ashtë atë miruj Gjokerin për ma vonë? Jo, përshfrizoj qëta. Përshfrizova. U kry. Metet papi, thonë të. Shkoj Gjokeri, hongri. Qka masi me om? Omi është njësi e... Masim, matet? E rrymen. Shka? Rezistencë. Om. Shka? Pojtë se ka dhe amper këtë rrima. Po ka amper. Ka dhe... Shka s'ka sa vati sa seni?
induksionit. Shka mosim me om. Elektrike, është edhe një fjellë, qëfare? Në ka qitë pyte të mashtira, mua. Ja më ndonë dhe matleta. Shqipi do dhe matleta, që e din të apranoj? A, rezistent. Rezistent. Që e një mëj shoki. Sakt, në cilin kontinent gjendet kryeqyteti N'Djamena? Veç kontinenti. Nuk përna vynë, nuk përna vynë shteti. N'Djamena, N'Djamena, është i farë... Pra, asë përdu më një mumo. E ki shrizu që kërën. Shka ta? Kontinenti. Që? Afrikë. Po. Po. Shtetit, që do nështu dishka? Se të qesim bakshishna. I qadit, i qadit. Super. A marrë rezultatë energjia se pëmdo këtë bukur të fort? Në atë 190, për i 10 sheqëta që ja dha ti për i një kolegë. Mirë është. Këshërë, për ne hatin, ne hatë. Si që u të qka pikë kufitare? Aja dhëtë me konë kufi me malë në zi, Moriçani. Moriçani. Bravo, ose Hani Otit, ose Hani Otit. Këta, po, këta për të kapë, kanë mërkret. Hajde për vezirin. Moriçan. Për vezirin. Vezir. Masë u gotë. Tjetër që kina... Kalbasan. Po të Kalbasan i këtë të në Macedonin. Qafana. Në falni, në lajmë, në shtash televizion, si më ndërpërjat emisioni. Në regull, në regull. Në vje kesh, ha? Pa, dhe mesër. Shumë pata qef bashkë me ju, se adi dhe... Falndet. Falndet. Këshërë për në bëllë që e kredi në bankë. Bravo. A me ndoni, e thash në portalin tonë, pa fake newsa, po puqysh të mirën këna mi mbrojtë edhe mi reklamu. Oxygenpress.info, pa fake newsa, pa nxitje antipopullore, veç lojme, informacione të sakta dhe pozitive. Ka portali jon, e aty ka qenë, a mendoni që mediat online në Kosovë shpëndojnë lojme të rreme. Shpëndojnë. E ka zbut gazetara se ka bo krijojnë. Shpëndojnë. Mirë, ta kom pranu. Shka mendoni, shka kanë menu popullata? Po, e përqindja. Po, sa përqind qaj që i afrohet mas shumë të përqindjes? Mi 80%. Sa është qaj? 82. Sa? 82. 82. Vezir? 93. 93? 3. Ti ka me të vishme të rejtë, my ti kejtë. Së dojnë? 97, përpër. Bravo, bre. E hone marte. Se për tu të është i bolë mirë, e pas ke mojtë në mandë që është loj e fështirë, bune. Du më thonë me memorje, e mirë. Po. Pidin ku je, ka erë dhe ka cila derë hinë e në klanë? Kjo, në djatë. E që, e mishë, e mi si futrolla, për shka të lojës, presionit, propagandës. Kjo është... Sympatike? Po. Qëtësi. Ka të bëj me profesionin e juj, kështë që me një farë logikë mund është mi lidhë ma butë. Edhe qika më thotë kujdes të qikjo lojtë. A tha qika? Po. Sa vje qika qika? Non. Fil të fale i bojmë. Po edhe ashtë është për cilë se gjithdo misionit tanë. E që aja ty të mund gjithë qysh? Po. Normal. Dhe gjo. Betim a keni ju? Jo. Solem jo? Jo. Oke, unë e kumë shtu, pse jo, ju e një betun vetë vete. Oke. Vezir, ngoj shala ka përke. Ka dole përbuse, e vite shokin përbuse. Ta është i aftofti. E hën u betuam, e martë u alarmuam, e mërkur u mobilizuam, e ejtë sakrifikuam, e prendë i shpetuam, e shtunë u gëzuam, e djelë pastaj në shpishkuam. Pjo për shumë punën e juj. A përdo në dhe i herë? Oke. E hën u betuam. E martë u alarmuam, ju kanë thirë, guti se ka qëtu. E mërkur u mobilizuam, bënë e rënditin logikit punës, kronologike. E të u betuam, u alarmuam, u mobilizuam. E të u sakrifikuam, e prend i shpetuam, e shtu në ukzum, e djelë pastaj në shpishkum. E honë.
U betuam. Sakt e mart. U mobilizuam. U alarmuam. Sakt e mërkur. U mobilizuam. Sakt e ejt. U sakrifikuam. Sakrifikuam, okej. Sakt e prend. I shpëtuam. Sakt e shtun. U gëzuam. Sakt e djel. U shpeshku. Bravo! Qa baksu za kokët bashkë son dhe kella bo kvizin pa pare. Se gjdo 500 njëti në misionin bojnë pa pare. Që baksu za? Ku që lutë më baksu? Pa karënësi. Së është problem. Tafto fëngjinja, pa karënësi. Pa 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 në vanë, në jatë lami që në ka pa pakat mujtë, sa sërgën. A dule në rrugë, ta? Për këtë mujtë e kemë sigurua, sërgën. Qërë na... Si është bojnë omi neve ka i kafa, ma se me të ka shanë ftyrë që pëtë e kemë në ashtë i kafa. E se zotë Niko ka kërë. Prej natë ti borek me nga pagu. I jem... Begur. Unë jam familje, i kam 8 vlazën dhe 2 motra. U të një kena po të detë, kur dorsh për ataj në mjë sarë për kafe, qaj e bërë kësër problem. Që e bosa, adim. Në e të këshu ish ka ka veziri. Ti mas punës ku këshku në shpi. Kësme. Qështu pëthot? E hën, pastrim. E martë pushim. E mërkur këndim, kënon njëj në për shpi. Kënon. E të ledzim. E prem bisedim, e shtun frimzim, dhe e djel mo, djet. Pushim. A bito dhe e? Po, nëse ba. E hën pastrim. Po. E martë pushim, e mërkur këndim, e njët ledzim, e prem bisedim, e shtun frimzim, e djel mo, djet. E hon. Pastrim. Sakt e martë. Këndim. Fili pëtë në kënua? Ledzim, ledzim këpërë. A pëtë me ledzu? Pa pushu, pa pushu? Po lezëj, ledzim, ledzim, njërë. E marë. Ledzim. Gabim, pushim. E mërkur. Na, ta shë më kështë. A pëtë me ledzu përë? Po. Tri herë, a t'jallohem se gjina? Po, po. E hën, pastrim e marë, pushim e mërkur, këndim e ek, ledzim, e prap, bisedim, e shtu në frumzim, e djel, e djel, mo, djel. E hon. Pastrim. Sakt. E marë. Pushim. Sakt e mërkur. Ledzim. Këno mërë i herë mërë burë, këno i herë, leo dhe është pastrim dhe, gabim, këndim, e ej. Ledzim. Sakt, e prem. Frumzim. Ka dole mërë falë me ne kënë i herë? Frumzim. Falë mërë me ne kënë pra asë më frumzu? Bisedim. Bisedim. Sakt, e shtun. Frumzim. Sakt, e djel? Pushim, e djel. Shkan. Shkan. E djel, shkan. Pushim. Ja, asë kërkun s'kom thonë e djelë përshim. A që ashtu në hatë? Nuk e kom dizu. Qështë është e djelë? Se kom dizu, se kom dizu. Unë e kom thonë e djelë mo, djelë. Po, djelë të në hatë. Shka djetë aty djedin? Sa lënja, sa parat lënës, dush me himullo. Kepa të në. Para se mullo, a du të një me himullo? Po. Njo, masi që të lësh, a dush me dalë pëtë lënës? Po. Mësoj mi spjegu proceset të amon. Së kërë agenturat. Pregadit. Regjia, shka të dëni bëni me zemrën e juj për Vlasevic, dhe si hypni në qafë, ta shta që e kini zonë pa flok, ta shtë dëlimilor dhe pa qafë? A, që të në hatë kini mu lovë, distancë. E, du të mi punësu një njëri që kujdeset për distancën. Një distancer. I specializuar në dikundë në distancë. Hajde, do në boj gati me girma. I, u, o, o. Të, të, rë, së, në, pë. I, u, o, o. Të, të, rë, së, në, pë. Leni, letë luin luftëtarët tonë. Asha ka marak njerëzve që jenë të nërshëm në farvarë si në gjithë të profesion, mi thonë luftëtarë. Pak, du mi unë i mutë të tonëve, a gjete? Oke. Dhe unë e kom gjetë. Gjema 4. Rë, ju një më i lberi, që do një me hi ka... ka... aj. Kalëzën për... një model të njerëzve që fatke si është ka bukur shumë në Kosovë, për një më i pak.
Pak ma zërshme, sonda. Pak ma zërshme. Do më thonë, si më thonë, motoristi. Për ornek të njërit, kalëzën. Jo profesion, jo motorist e kse, ja, ja. Do këtë është edhe fjallë dhe huaj, po është një fjallojnë tonë. Është edhe në fjallojnë e gjusë Shqipe. është edhe në fjallojnë e gjusë Shqipe. Orna? A ku përmena? Sonte? A, okej. A gjete të utë ti? Bek... Po, gjema parë. Dhe një djemët, herojt. E bukur kjo në hatë, po s'ki A. Pesha? S'ki A, bravo, e kanë zërë fjallën transport. A, bravo, po s'ki A në hatë. Dëmë ju ndimu dëve. Ta njerëz në gjurë popullorë janë quët, fjallën që përkërkojmë, katë frynera. Katë frynera. Me njerë për, ha, si, do, me cilër parti e qaja që omë pushtet, fil, thëtë kumë dashtë, e tjera, tjera. Katë frynera. Ha, në hatë, a lujti gjo, është pëdi që, ku ta një fjallën këni mi kuptu, po është bukur fështirë me të ranë manë, që tash? A gjetët bendi? Astrit? A i donë? Ndokë të kodës, është që këtë donë? Është në fjallor të gjuhës Shqipe. Po, po, gjithmonë e këshy në fjallor a më në zhë të gjuhës sonë. është, thashë edhe maherët, është edhe sërbë sigurisht që ofë për anglishtës. Po, në fjallorin e gjuhës Shqipe. S'kebi fjallë, burë, katë frynera, ku mi shkru të shkën gjysa faqës? Okej, në hatë dhe vezirë, të nëtonimi me ma pak shkronja. Letë ju mbetit si kujtim kjo gërë, se s'ka rënësi, njerë u shkronin, ju paguim. Nësëm, në në bo katë frynjeristi. Po, katë frynjeristi. Na e kina zirë. Ju i një të meqë mërë, ju është. Ju e gjuna që punën një në oksigen, bërdoj. A këmë shru mirë, une, që e këni zgjithë ju? Po, po. Po komunikohem që ku së ndërë me regjinë tonë të dashër, i renovatje e ndo të djemë të palotëshëm. Si kemi po që sa javë, zdia s'ko jënë, ta të regjistë. Në hatë? A nëzërën e i fjallë bile? Kjo është tibër. Një e ta kështë e pasë. To. Ku inspiru e si. O ka do në mishkru, po s'ka e. Bravo, bre. Qëfar të lujtë një frimzu si në gjuhën Shqipe. Fjellë matë poshtë të realos pas da po. E ka bo opinion për do mishkru, s'ka opinion i ka metë. Instituti a pedel, bile. Në që të të pëmënonë. Kështë e kibirë institut? Po. Po. Bravo. Dy... Të qëtët gërma. Instituti. Askimo, i a dy i a i. Institut, bravo. Në hatë? Jo, s'kom. Hatë pa ta bojmë bashkë i fjallë që tu. Trusti. Trusti? Trusti. Trusti? Trusti, sporti. Okej, trusti, a pëdel dy të e rëu. Bravo. Trusti, sa piko? Të rëu, së të i, gjasht. Gjasht. Vezirë, saj pate? I në së të i... Ishtë pak. I në së të i të... Instituti ka 7. Qa është gërma? Sa? 6. Njënë së ti? Pas ka të prune i të, a i konë me në këfisë qëtëra? Okej, bënja, heqë mërë denosja, e më të më këtë qelin të nëjë. Bënja i fjallë, sporti, a ki dash me shku sporti, së unë s'niva mirë. Sporti! Fjalla ishte oportunisti. Oportunisti. Ne hatë, këpë di që këpë të ardhinat.
Po. Sorry. A ma rezultatë energjia edhe pe himnë asociacione me njëherë? Hajde, Giancarlo Prima. Sa është në atë 126, vezirë 146, 20 pikë okatik, mirë po, ju i një shokë, kështu që në asociacione, kush pëta mërmenja Ylber që fiton, veç falë Ylber, ki ide, në hata ki ide, kush fiton, vezirë, ja? Vezirë? Shka pëta mërmenja, kush fiton në asociacionet? Fitojmë bashkë. Vezirë maj qëtë, a? E kjoj me njerëva. Të dash me nëzitu në fesat. I dini regullat? E hapim një gjithmonë, japim e ndim. A, B, C, D, vezirë. A, D. A, D. Vezirë i pëthët. Lajmi. Lajmi. Gazeta. E bukur, jo këtë rast. Në hatë. A4. A4. Inteligenca. Shërbimi sekret. Jo, bravo, bravo. Vezir. Shkrim A1. A1. Shekulli. Sa mje bre qështu profesionet që përmerni në quiz. Hatë për ti shka folion me stafin. Shumë bukur. Jo veç zjarë fiks, po dhe vinë me lujtë, me folë, me shpalosë. Ska rënsi, ja din paka shumë, heqa, ska rënsi. Guzimi, qka kishë thonë që të vezirë? Ska. Nehat? Betre. Sa ta? Betre. Betre, okej, se së një nëse pa mikrofon. Qift? Kolona o gazeta? E tha veziri, jo. Shekullë dhe lojmi. E po, jo, po bravo. Vezir. Shkojmë bëni. Bëni. Bënjë. Negativ. Shka mund më këndi shka negativ? Qift. Anoda, këto. Polarizimet. A, jo. Me. Qift, anod negativ. Perfekt. Po, ju më përthëm, një, që fa mendimet bukura. B4. B4. Serik. Leni lojtarët dhe të luin, bravo, stafi së pëfolë. Serik, që kjo bëja, mu së më kështë do kështirë, aja në ashta? Po. Polet. Jo. Bezir? Shkojnë C2. C2. Sardinia. Sardinia. Mësërë kolona B... Lidhjet? Lidhjet negative, lidhjet në qip, lidhjet sërike. Lidhjet sërike në elektrik. Qarqet, paralele sërike. Jo, bravo për përgjigjet. Për na inspironi për asociacionet të rejme ndërtu. B2. Telefonit. Negativ, qift. Qika sështë të zërshme qika bëja? A ma burë që ato të telefonit? Antena. Zani që jënë femën? Antena. Busi. Shka i thu femënës, apo ma e pa antenit e telefonit, se përdu me të firë sonda? Shka i thu? Busin. Busin e telefon. Grus, po, femënës shka i thu? Numërën. E, bra! Numër, sakt. Përgjigja përfundimtare a kida ide? Tabel. Edhe njëherë? Tabel. Jo, bravo bre, vezir. C4. C4. Arkobaleno. Arkobaleno. Mësësh, kjo... E këmbo, si shë e mirë njohje, ndaj një populli, që ka një mu populli ton në kampet e Shqipërisë. Kush? Italia. Bravo. Bravo. Sepse Sardinia ishu dhe San Marino është shtetë brama në Itali, edhe Vatikani, Itali është gadishull, Arkobaleno i bjen Ylberja, po? Numër dhe Italia. Ska mi di. Nehat. D2.
D2, ndrym. Tutje. Tutje. Vezir. Shkojmë D4. D4. Eja, dy masa bukre një të lujt, djem. Ndrym. Qëfar ritmi? Shok, për shemë. Shoqe. Dashëri. Amor, mëso amor. Amor. Jo, që më shpëlluin. Pa. Ne hat. D3. D3. Personazh. Për shembull, mund është më thonë edhe dashuri platonike ose që se ki ndorë di shkaqës. Shkaqa, ja. Shëshri, misi? Jo. Vezir? Shkëm dini. Dini. Dishka fantazi, adin. Jo fantazi që tojmë na fantazi, bukër, po që fantazon. Jo reale, po? Imaginare. Imaginare. Kolona D. Bravo! Në hatë, veç pak do është të minimu, se dhe ty po është pak të nga smoma. Pra ndaj, mu më në me qeni barabartë. A ki për kolonën A ose për përfundimtarën? Jo, s'kam përmeni. A3? A3, po. Për në hatin? E sakt. Shka mund me qenë dishka? E sakt. Që kjo shekulli ku jetojmë? Shekulli 20 ka qenë shekulli atomit. Shekulli ku jetojmë është shekulli i? Qaj që e ka i pari, që ato qaj e fitojnë? I teknologjis. I kuj? Inteligencës artificial. Edhe pak. Edhe pak. Inteligenca. Për shemë shërbimet inteligente, mas je patën edhe temen. Qëfar dhe tyre kanë me pru? Lajme, spionë. Në shtetë. Edhe pak, që që thojnë? Kullëm tim. Edhe pak, së të duvirë shru në atil. Shka me pru në shtetë? Informacion. Informata. Informatika. Bravo! Informata sakt, inteligenca sil, informata lajmi, informata numër Italia imaginar. Si ta zgatni të foljen, kështu po ma bojnë shikus të ndërru, për shembol, stopi. Si ta zgatni të foljen, gabim e keni. Si, ta zgatë një të folën. Dëtë luftoni se bashkini. Hajde, vëzër. Nuk kam ide. Me së më qënë më ma kompliku më shumë shkronja, se ne u kanë lodhë këto tastaturat e kompjuterit e... Sa ma thjeshtë përgjigja? Ska ku shkonë. A gjatët po. Hadë e vezirë. Për shemëll, ka të lëfër numra. Numra që përdojë na. Arab, ka romak, ka... Numra romak. Ja! Për shemëll, tash, imaginar është në matematikë, për shemëll. Jo, në matematikë, për shemëll. Raja 4 minus nishit, për shemëll, është një shka. Imaginar, se s'existonë. Në për aeroporta ju ka rami po atë do farsene, ku dënë me vetë dhe kush dhe i sanda, di që vetë në aeroporta, shkomarat jef vetë të venej, qarë, shaka që atë? Informata. Terminal. Terminal. Jo, nësë gutni. E fje, Italia, shka pe lëp Italia, këtu për shemo. Ia. Bravo, bre! Ia. Pra, pa për shpërima, apo? Naturale, jo, e pa televizje naturale. Në më në. Pati se u të besoj ty, këtëne. Këtëne për të syzave të misë ju besoj. Se këta ju dojë ju më ma shumë së une. Ju do këtë që ju du ma shumë. Lohen s'kam qepi për ishë. Bravo. Në hatë. A përshkojmë që ati ku kina pas planu në ti? Po. Si s'jemi mje shtu më rezultat. A më dhejmë është puna flokëve. Në hatë i hapet dyta. Asociacion nëmër 2. A2. A2. VBO. Box. Boxer, bravo. O këfil, një ati, a, shako ka këpër finish.
Dhe zgjidhja për fundimtare? Jo shumë. Titulli. Bezer, bëse ti. Titulli, ose kampion. Jo, bravo. A la një sanë se kanë lonë pa u përgjegjë interesant. Vezir, bëse ti. Betre. Betre. Po. Atentati. Kennedy. Pa, pa, pa. Kolona B. Jo. B4. Kur thoni jo, veç për që ta zhvlen, gjithmonë. B4. B4. Lufta yjeve. Regani. Kush? Regani. Ronald Reagan. Atentati që ka tentu mi vra. Regani pas ta e pat falja ta, ju kujtohet kush e ka parcela, e ka falja atentatorin. I 40-ti president, aktor ka qenë. Bokser dhe Ronald Reagan. Hajde në hatë, vezir, vezimatorat edhe ti. Se qëta që një barazu, gati barazu. Mohamed Ali. Pse e lidhe me Reaganin? Zdi, është të njëjtës periud, njëjtës kohë. Qysh? Njëjtës kohë, njëjtës periud. Jo, bravo, bravo, bravo. Vezir. Citre. Citre. Shtegu. S'kam. S'keni. Nehat. Ceni. Cënje. Moda. Pista. Bravo. Pista, a thonë. Pista e timeve, pasarella në gjusë panjole, shtegu shqip. Bokser Ronald Reagan, pista. Agent? Agent? Argent. Agent. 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 Jo. Pse agent? Po, te vrasja, Kennedy-t. Pista? Edhe mos me konë profesion i ti, pista hulumtimi. Bravo, bravo, jo, bravo, bravo në atë. Kjo është një përgjigje gjithkund është sakt. Gjithmon, po që tash jo? Vezir. Detre. Detre, veziri. Atentati. Fëll, vezir. Atentati. Ta i Kennedy? Po pra, ta është bo! Ta është bo! I 35-ti president, aeroporti JFK, Kuba e kemë simbolizu në këtë rasë sonte për si Reaganin për shemëll në lufta yjeve, krizën e Kubës që e ka zgjidhë dhe Kennedy. Zgjidhja përfundimtare, me nëri dytë bashkë jeni shokë. Është dishka si keni me thonë, aj, aj, gara, ku kina mi ditë da këta, jo Missouri, jo. Mujmë to të këta dy president, mujmë është i dhe president atjerë. Po. Dhe president atjerë. George Bush. Ka dhe George Bush. Ka dhe kësi, ka dhe si. Ka që nga kanë një mu shumë. Që kjo fjalla që delë se... Skena. Jo, Data Gjoni, jo. Mësë është kjo, është më lidhë me boks arena, për shumë arena, boks pista. Jo. Skena, arena. Jënë, është dishka që e ka dhe emnin Ronald Reagan, një tjetër, e në gjashtë me ato ka emnin bokser. Aeroporti? Edhe pak. Aeroporti? Edhe pak. Është bazë Amerikane? Edhe pak, hajde bashkë. E vërteta që ka aeroporti, pistë. E vërtet është, po... Hajde! Hajde! Flot. Flot. Jo, jo, jo. Me ndetë se? Shkojmë të tretë se bashko. Aeroplan? Bajse. Eta është, po! Bani përgjysht, lenit barabart, po është zote kurë si kini lotë barabart. Qërë, pasat e rrë është që kjo që i fiton. I ashton 30. 30 i ashton në cili ke i dyti, ati qëtërit i bje i zetë, fiksi bike. Këtha u bekë edhe i herë. Bacë, bacë, këta shohë rezultatin. 50 kushton ku t'ja qëllëm përfundimtores. Diferenca mes juve dyve ke 30. Këti që i ka, apo kuptojnë, 40 me 10 i donë. Dë bje fiksë. Hajtë t'i bojmë nervëz. T'i bojmë nervëz, kolegë. A ka, është 246, lësës për shumë mirë.
Po, a pipja që ashtu? Ja, qëre, qaj që ketë 276, dushmi ashtu vishë 10. Edhe këti qëtër që ketë 246, ashtu në 40. Ato duja bojmë 50, tu del barabart, kur se ka ndoll barabart kandidat. Po mas jeni shok, i bjen 286, o, 68 që i mrami, se së përshonë. 86. 286 me 286. Shumë të barabart i një konë sonë të përbje keqë. A di shatë kam jetë ty mu barazu vezirë me kolegën tonë? Një që bëgë ta? Normal. Se mi jekë më burë? Ose unë e mi rritë. Binë vetë. Gjysën, mi e jekë. Ose unë e mi rritë. Që tu pak ti jepë, sa më më shku të e shpi. Për shtypjet e ju jasonte. Hajtë, që shonive, që shkallove. A do mi shtin kujtimet bukra atë këqia që një jasonte në oksigen? Jo, kujtimi bukur, normal, kujtimi bukur, po edhe emocion. Të shpia garant ma mirë i kësadi. Qëfar emocion të kesh gruja ose shokt, a që fare? I detëm si detëm, prap në kritikojnë. Ja, s'ka. Vezir, shpare, ndjenje pa të sonte? Shumë ndjenje të mirë, po në qëllë mirë që në këmë përrejsh ma të ma mirë. Në këmë përrejsh sakë që më përrejshin se këmë ujtë. Po, shkau këtë ta që i përpo që i veri a re, e mës përftuaj në fa ministri, e s'ka të smuj ma matë në parmure. Po tut, ta qëllë mirë supergjit shasot, ha? Po, në të rrisë. Se të mërë mini, për kundra zi, unë du të halonës me dit, vishë ku ta që po vjetë e minister. A, bërbe zi, hajë ta këshirë rezultati për fundimtar? Pa një rafë 600 në burë, pak ju një bukë shtu, me smileve 2-3. Ku shpimer qatë që ka do një mi marë, mi e kalzu kamerës, a e shë si adet që e kene bo. Pi marë kështu se kena bo, adi si adet, se e në cukur, kena pas publik. A je pja bëtë se zbisim, se jemen moshtë shtyrë, qeshin ku së ndërruar, këto sa me thonë se t'u iben, t'u kine apë nëjë centë, vishë t'a dishë. E së bënë këtë krizë. A pa i to është? Po. Publikisht? Po. Mësëm që të njëshë pas nëjë? Jo, jo, jisë. A një ka thunë me vetë dëshirë në presion, falëmërë. Me dëshirë, me dëshirë. Që t'u pilojmë, jo kini mi mbyllë, jo kini mi mbyllë emisionin, falë një shkatoni me kolegëve si ju falëndëroj shumë, unë duram i falëndëroj shikus që ishin me ne, falëndëroj mësafirt Agi Musliu dhe Ardian Kastroti, Florent Abrashi, dhe dë heroj nga Zarfiksa të kena marë. Ju falëndëroj. Për nga qëtoa, për i qëtoa, se kalmi bëhë të ashpizë, dhe nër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 
shef. Ju falënderit për ftesën dhe shihemi në misionet e ardhme tek javën e ardhme, emisionin e 502. Ua, faleminderit.